Përshëndetje miqtë dashur, mirë se po takohemi sërish bashkë edhe këtë premte. Mbrëmjen e sonte më nisim me një material i cili na sjell disa sekuenca ndër vite të producentes Vjosa Berisha, e cila para pak ditëve ndroi jetë. Ngushëllimet më të sinqerta për familjen dhe komunitetin artistik, ndërkaq energjia dhe vepra e saj do mbetet në kujtesën tonë përgjithmonë. Festivali prestigjoz PriFest do të rikthehet këtë verë në kryeqytet, mirë po shpirti dhe motori këtij organizimi jo. Pas një betaje mbi 10 vjeçare me sëmundjen e kancerit, producentja e njohur Vjosa Berisha mbylli syt përgjithmonë të ajntën e 23 qershorit. Ajo ndroi jetë në Londër, e shtrua në një prej klinikave spitalore. E qeshur, pozitive, energjike, gjithmonë në punë, duke synuar më të mirën, ndër vite, Vjosa Berisha solli një kontribut të pazëvendësueshëm për jetën kulturore në vend. Përpos që ridimensionoi jetën kinematografike e konceptet e PR-it, me guximin dhe optimizmin, producenti ndjer edhe përgjatë këtij viti, në betejë me sëmundjen, ofroi një shembull të jashtëzakonshëm, duke sfiduar stigmat shoqërore. Me përplot vetbesim, ajo foli hapur për betejën e saj, nga cila ishte e bindur që do të dilte e fituar. Një nga intervistat e fundit personalet e saj mbetet ajo në privé, në 5 data, shtatorin e kaluar. Une jam jetë një person shumë praktika, dhe di që shkejtë sa ndë ti marë si, okej, ta këqyrim qka ka, sa është pështirë, hajde tash mi tick boxes, u kry kjo edhe qashtu duhet me qenë, edhe mendoj që edhe smundjet, edhe qdo gjo, duhet me këqyrim me gjithë zgjidhjen, edhe edhe nisoj e ko marë njëjtë në njëre, ko marë edhe smundjet. Lajmi largimit nga jeta të Vjosës që e shokues. Përkundër sfidës shumë të vështirë, duke njohur shpirtin e saj luftarak, të shumtë ishin ata që besuan se do t'ja dilte. Komuniteti artistik, ata që e njohën e punuan me të, e përjetuan rënd. Pasioni dhe dashuria e madhe për vendin kanë qenë të jashtëzakonshme dhe kanë bërë që me i dhonë vendit një shkëlqim edhe një vëmendje shumë të rëndësishme. Së të mos në kushën e filmit. Për kundër se rrugëtimi u ndërprerje parakoshëm, në 50 vite e jetë, Vjosa Berisha lash shumë prapa. Punë, krime të sukseshme në fushën e artit, por edhe kujtime të papërsëritshme për të gjithë ata që e patën fatin ta njohin nga afër. Lamtu mirë, Vjosa Berisha do mbetësh gjithnjë e paharruar.